Gliči mai mari në YouTube që u bo deristash. Minus 1084 suba. Qërë pju di pajt që shpibin subscriber. Qërë një nuk o normale kjo që shpibin. Qërë kjo live. Qërë 15.000 vetë jën të e këshyrë minus. Tash për me këshyrë na, a është kjo e vërtet jom hi subscriber count edhe këshyrë një që po ndodhë të pju di pajt. Që që po ndodhë gago. Ton jën të hup suba. Qërë. Ton po hupin suba. Po valla, që që shënë të jura, që qëfar gliqi. Kretë këta youtuberat maj, tonëve të jura. Qëre, minus 1084 suba. Ujim e 5, e 16.000 vetë të e këqyrë, e 20.000 minus e. Qa të me thonë, gliqi maj madhe në youtube, në historitë youtube, së që ka ndodhë. Qëre, pjuti pajtë, pash zote e. Qëre. Qëre. 25.000. I pat 30.000 kur ja nisa me këqyrë. Qëre, 35.000, që që shkuj bin? 53 milioni ka. Pës, sa dush ka kë? Kjo edhe mi hup. 50 milion, kjo me 3 milion bëdhe ka. Po që kjo diçka, a din qka i shkojnë mirë këtu? Gago. Kur YouTube-ja dhe me bo update, mi këthy që ta suba, me na thuj edhe neve, me na i jepe edhe neve, ka një 10.000 pi shpis. I shkon shumë i ra, Hamza? Ju që s'kini po Hamza në qeku është ka era, qeku është goga të najtë aty? E, shok! Ku e, ma Hamza, di që sa e ndu vetë për ty? E di. E pse? Kur dhe mja njësi qanelit, tash edhe pak, ha? Pushim? Bravo, bravo, zë më nalë, Hamza. Ta këqyri me dhe pak këtë glitch, tash pse mos me bo unë një video, që tu që e kini po edhe vetë. Kjo nuk ka ndodhë ka herë, diqka unë s'kom po që shtu që e di se kur ka nëra suba, ka nëra për një herë kështu. Për shambull, kur i kum pahu pune, së i kum pahu 11.000, zdi kur ka ndodhë a i glitch. I kum pas më duket 14.000 në rrë për një herë, i kum pas, si për shambull me flight sonte, i kum pas 14.000, ku jo më që neset, i kum pas 13.000, që u konë vdekje për mu, e tash, kjo diqka që po ndodhë ma kesh qërën, i tash veç niste, 23.000 Kuku 53 milionë 23.000 Glitchi ma i madhi. Me lëshu këta që atu fol nuk gudzaj se nështë ta muj me ongër copyright. Shocked. It is seriously absolutely ridiculous. Pshe? Oshtë tu fol njeri. Kjo diqka. Qëre 17.000 vetë tu e këqyrë. Gati 18.000 vetë. Minus 1.084. Veç të ndali share screenin se këtu jo me e ndritin në Skype. Të ndali share screen. Po provojmë tash pja bojmë na veç një refresh. Kësajnë a këtu edhe të qyrim a ju kanë ndryshu këtina subat, a i kanë ra. A ju kanë shtu. A edhe po këqyrim tash. Minus 1427. Kuku që ka bot. Qa menon ju me hi une me këshirë subat e mi? Që ta është qëtu? Ha? Qa është zërë kërë kje, kuuu! Po dhuzha? I shala ju. Mirën, 20.091. Halo, sëra kërë gjohi që njerë. Ku? Veq është mirë me këshirë qëtu. Kuuu! Të kërëbim që është 1.000.000 e kuuu. Ta është komi ju ndryshu, shumë shpejt komi ju po 52 milion. Bash po mi interesan. Qa ku me thonë pjudi paj këtë video? Komi shodhe? A dhe ka, fro Hamza, fro. Fro se s'ka era si nadal. Qa? So, kesh dëshmitar që që se mranda 4-5 minutave i hupi njeri përmbi 30.000 suba. Pjudi paj. Kjo është abnormali, nuk o normali. Hamza vazhdon me channel Gago. Ndale pak zonin se nëse ndijet këtu muzika e hojmë copyright. Taman me 14 shkur dhe mu muhek. Tash mos me hongër edhe një. Copyright. Qa po menon ti Hamza kështu? Qa? Kër kanë zonë piti faj. What's happening? Ku? Për një herë. Ku? Që thash që ju ndalen, YouTube-o të ndrejsh diqka, ose tu i hek
ato subat që s'jon aktive, Po dhe se s'jon i aktiva. ka full kjo smundet ma. Qym të kjo pet, jën të e këshyr tonjën, lifi i sirë tonjën të hup, veç që ky. Edhe Se YouTube i ka 25 milion vet, ku edhe ajo është i hub vet. Që kjo është shumë interesant. Qërë gliqi. Ku. edhe një e që ti Ron. U bo 52 milion, qa heki. Qa heki kush njeri. kush paj e Qa heki nelt, ha nelt është. Qa heki njeri me ardhë. 53 milion. Ta shpja hup YouTube. Bashkë po më interesant që ku mu bo me subat mija. Ska shans. Jo, s'ka me ti e këse ti ki shumë pak suba, këta kanë shumë. Po s'ka dërt. Me pa ti përshamu 2 Tonë jo. milion, ti kishin hek. Tonë jo në tuj hek. Pa u bo sonë të diçka soqare. E ne e këqyrim. E ju. Që kjo është shumë video e mirë. Ta shpejt e shpejt të nëzot të qesë. Që të glitch. Kjo. Nuk më pa dhe rishtash. S'kena mu dërzu kur, shumë, Ja, s'kena kur. mu dërzu edhe mu këthy në zero subscribe, a Hamza? Kur. Kur s'kena mu dërzu? Qërë, veç që në të shku. Hojë në dritë. Qërë, Gjina, valla, gjina. shku në suba, veç të shyrim edhe një refresh, t'ja bojmë njerit, edhe shyrim ajo ndryshu. O, minus nimi, U shtu, u shtu, u 1534, po, jo, minus është. U i zëtë një a minus. Ku? Toni në minus. Që, ha, edhe Wow. pak i hu pi që pa i 1 milion. Që kjo nuk ka... Qërën i që shëtu i hup. Ku shku në tonë këta njerëz? Ku jënë? Që u ndalë? S'po do më më këqyrë këtë i bajnë, hajtë ka. Ku shku në tonë këta E, njerëz? hajtë atina. Hadi qyrim. Këshyrim tash Hamza po thot me shku KSI. KSI edhe këshyrim qa ka bo t'i ky. Oho. Jo, kështë në pak të shku, o, të shtu. Këti Këtë pishtot, në rëmë. tash bin, ja. Ja këti normal. Të ky mi veç të doju t'ubera. Veç të doju t'ubera si qësh keq ky. Këtë paj. PewDiePie që shke BuzzFeed, Leafy i Sir, A Kni Fartana, e gjallin? YouTube-ja vet, Ka. E Jelly, gjallin? këti na pishtohen, mira. Që shke Jelly, ha? Mo këta i kanë pak. Je, se ka, po, je, pa, a shkoj Pi Minecraft, Upin edhe këtina. a shkoj Minecraft tërë HD. Po, a me shkru tonë. Ku, që pëton me pi upin, zdi që ka bot këtu. Ndoket se që kjo është videoja ma e mirë dhe që tash që e kena bo për këtë glitch a Hamza, frosh të Ma e qak mirë me menon ti. Hamzën, normal. Me Hamzën, ju se kini po kare, Hamzën keni vetë ka është Hamza, që ka është Hamza, Hamza, ko me vazhdu, ko me bo video, veç më pushim, që tash si të lëshon, ko me bombardu me video Hamza. Edhe tash, që në veç që shpishkojnë komente këtina e, që. Mas po nëllë. Në gati 20.000 vetën të e këshyrë. Veç po i njëra për bëj një refresh. Kështu. If. 1554 minus. A di që a tha njeri, këj ka thonë pak pare. Ha dhe YouTube dhëna me shku deri minus 10.000. Ose minus 100.000, qëfar pulle tha dhëni me mjep. A dhëni me majep. Më farë pulle pi Plutonit, më aprua se pi Honës, farë guri me ma epë. Minus 1554 Qesh, suba. edhe YouTube vetë të ish. Po që edhe Dhe YouTube e qesh. nëllë ku është. Që e ku YouTube ja krejtë që të që e nëllë. Edhe pi u. E për t'i pojë ma shumë se YouTube e koje. Po, pi u t'i pojë, i ka ma shumë se YouTube ja. E ku pas njetë me qitë një video tjetër, po bas që ka ndodhë kjo glitch, që shtu që e sonë të shpejt me më spjegu ju që me më thonë qka me ndoni për këtë glitch në komente më bushën i aty, kjo është shumë interesant, qërë. PewDiePie veç gati heci. Që, një Shkoj. milion. Ja. Që. Ha, ja nisën mi ushtu.
A jo mor këtë gjeli. Që 5 milion. Ta shka u bo, bo. Këtë i po a i 5 milion. Ta shka u bo. Përshëndetje, qërëni, qërëni. Kjo dita e zezë për njerëzit. Shuk, shijem i të nashme. Channelin e Hamzës Minecrafter HD e kini në description. Po, ka njerë, dojë dikujna pishtohen, po shumë e të shku të poshtit, pjo t'i pa i hupit 25.000, 30.000, dhe i sa so kesh të e shqyrë. Një milion qash. Ku, shije vidë nashme.